Leximi nga libri i profetit Isaia, kapitulli 48, vargjet 17, deri në kapitullin 49, vargu 4. Kështu thot Zoti, shpengimtari yt i shenjtë i Izraelit. Unë jam Zoti Perëndia yt që të mëson për të mirën tënde, që të udhëheq në për rrugën që duhet të ndjekësh. Asi kur ti kishte kushtuar kujdes urdhërimeve të mia. Paqja jote do të ishte si një lumë dhe drejtësia jote si valët e detit. Trashëgimia jote do të ishte si rëra dhe ata që kanë lindur nga të përbrëndshmet e tua do të ishin të pallogaritshëm si kokrizat e saj. Emri i tij nuk do të fshihej, as do të shkatërohej para meje. Dilni nga Babilonia, ikni nga Kaldeasit. Me një zë të gëzuar kumtojeni, shpalleni këtë gjë, përhapeni deri në skajet e tokës. Thoni, Zoti ka shpenguar shërbëtorin e tij Jakob. Ata nuk patën etje kur i çojnë në përshkrim të tjerë. Ai bëri që të buroj për ta uji nga shkëmbi, e çau shkëmbin dhe dolën ujërat. Nuk ka paqe për të pabesët, thot Zoti. Ishuj, dëgjomani dhe kushtojeni kujdes o popuj të largët. Zoti më ka thirrur që kur isha në bark të nënës, ka përmendur emrin tim, që kur isha në të përbrëndshmet e nënësime. Ma bëri gojën si një shpatë të mpret, më ka fshehur në hijen e dorës së ti, më ka bërë një shigjet me maj, më ka futur në kukurën e ti. Më ka thënë, ti e shërbëtori im Izrael, në të cilin do të përlëvdohem. Por unë thosha, më kot jam lodhur, për hiç gjë dhe pa dobi e kam harxuar forcën time, por me siguri e drejta ime është pranë Zotit dhe shpërblimi im pranë Perëndisë tim. Leximi nga Gjeneza, kapitulli 27, vargjet 1-41. Kur Isaku u plak dhe sytë e tij u dobësuan aq shumë sa nuk shikonte më, ai thiri të birin Esaun dhe i tha: "Biri im." Esau i tha: "Ja ku jam." Atëherë Isaku i tha: "Ja, unë jam plak dhe nuk e di në ç'ditë kam për të vdekur. Prandaj merr tani armët e tua, kukurën dhe harkun tënd, dil në përfusha dhe kap për mua kafsh gjau. Pastaj më përgatit një gjellë të shishme, nga ato që më pëlqejnë dhe sillma, që unë ta ha dhe shpirti im të bekoj para se të vdes." Tani Rebeka rinte duke dëgjuar ndërsa Isaku i fliste birit të tij Ezaut. Kështu Ezau shkoi në përfusha për të gjuajtur kafshë të egra për t'ia shpënë të atit. Atëherë Rebeka i foli Jakobit birit të saj dhe i tha: "Ja, unë dëgjova baban tënd që i fliste Ezaut vëllait tënd duke i thënë: Më sill gjah dhe më përgatit një gjellë të shishme, që unë ta haj të bekoj në praninë të Zotit para se të vdes. Prandaj biri im, bindi u zërit tim dhe bëj atë që të urdhëroj. Shko tani në kope dhe më sill dy keca të mirë. Unë do të përgatis një gjellë të shishme për baban tënd nga ato që i pëlqejnë atij. Pastaj ti do t'ia çosh babait tënd që ta haj dhe kështu ai do të të bekoj para se të vdes." Jakobi i tha Rebekës nënës së tij: "Ja, vëllai im Ezau është leshtor, ndërsa unë e kam lëkurën të lëmuar. Ndofta babai më prek me dorë, do t'i dukem atij mashtrues e do të tërheqë mbi vete një mallkim në vend të një bekimi." Por nëna e tij u përgjigj: "Ky mallkim le të bjerë mbi mua, biri im. Bind ju vetëm asaj që të thash dhe shko të marrësh kecat." Ai vajti prati marr dhe ja çoi nënës së tij, e ëma përgatiti me to një gjellë të shishme nga ato që i pëlqenin babait të tij. Pastaj Rebeka mori rrobat më të bukura të Ezaut, birit të saj më të madh, që i mbante në shtëpi pranë vetes dhe ia veshi Jakobit, birit të saj më të vogël. Edhe me lëkurët e kecave veshi duart e tij dhe pjesët e lëmuara të qafës së tij. Pastaj vuri në dorë të Jakobit, birit të saj, gjellën e shishme dhe bukën që kishte përgatitur. Atëherë ai shkoi tek Jati dhe i tha: "Ati im." Isaku ju përgjigj: "Ja ku jam, kush je ti, biri im?" Atëherë Jakobi i tha babait të tij: "Jam Ezau i parëlindur i yt. Bëra siç më ke thënë. Tani çohu, ulu dhe fillo të hash nga gjahu im me qëllim që shpirti yt të më bekoj." Por Isaku i tha të birit: "T
por si bëre që e gjete kaq shpejt birim? Ai u përgjigj, sepse Zoti Perëndia yt bëri që të vitë tek unë. Atëherë Isaku i tha Jakobit, afrohu dhe lërmt të prek birim për të ditur nëse jepi kërisht birim Ezau ose jo. Dhe kështu Jakobi ju afrua Isakut, babaj të ti, dhe pasi ky e preku me dorë tha, zëri është i Jakobit, por duart janë duart e Ezaut. Kështu ai nuk e njohu, sepse duart e ti ishin leshtor, ashtu si duart e vëllajt të ti Ezaut, dhe e bekoi. Dhe tha, a jeti me të vërtit birim Ezau? A ju përgjigj, po. Atëherë Isaku i tha, më shërbe që të hanga gjau i biritim dhe shpirti im të të bekoj. Kështu Jakobi i shërbeu dhe Isaku hëngri, Jakobi i soli edhe verë dhe a je piu. Pastaj babai i ti Isaku i tha, tani afrohu dhe më pudh birim, dhe a ju afrua dhe e puthi. Dhe Isaku ndjeu erën e robave të ti dhe e bekoj duke thënë, ja, era e biritim është si era një fushë që Zoti e ka bekuar. Perëndia të dhënë të vesën e qiellit dhe pjellorinë e tokës, si edhe bollokun e grurit dhe të verës. Të shërbefshin popujt dhe kombet u përkullshin para teje, qofsh pronari i vëllezërve të tu dhe bijtë në nësate u përkullshin para teje. I mallkuar qoftë cili do të mallkon, i bekuar qoftë cili do të bekon. Dhe ndodhi që pikërisht kur Isaku kishte mbaruar se bekuar Jakobin dhe ky sapo ishte larguar nga prania e të atit Isak, vëllai i tij Ezau kthye nga gjau. Edhe ai përgatiti një gjellë të shishme dhe ia shpuri babait të tij dhe i tha: "Çohu atim dhe hanga gjau i birit tënd, me qëllim që shpirti yt të më bekojë." Isaku babai i tij i tha: "Kush je ti?" Ajo përgjigj: jam Ezau, birit i paralindur. Atëherë Isaku në zunca të dridhura shumë të forta dhe tha, kush është ai pra që gjuajti gjahu dhe masoli? Unë i hëngra të gjitha para se të vjeti dhe e bekova, dhe i bekuar ka për të mbetur ai. Me të dëgjuar fjalet e të atit, Ezau dha një ulërim të fort dhe shumë të hidhur. Pastaj i tha të atit, bekom edhe mua ati im. Por Isaku ju përgjigj, ytë vëlla erdhi me mashtrim dhe mori bekimin tënd. Ezau i tha, jo, më këtë është quajtur Jakob, a i mazuri vëndin deri tani dy herë, më hoqi para birsin dhe ja tani po merë bekimin tim. Pastaj shtoj, a nuk e ruajtur një bekim për mua? Atëherë Isaku u përgjigj dhe i tha Ezaut, ja, unë e bëra zotërin tënd dhe i dhash tërë vëlezrit e ti si shërbëtor dhe e pajisa me grur dhe me verë, që mund të bëj për ty birim? Ezau i tha babaj të ti, a ke vetëm këtë bekim atim? Bekom dhe mua o atim. Edhe Ezau ngriti zërin dhe qau. Isaku babaj ti u përgjish duke thënë, ja, banesa jote do të privohet nga pjelloria e tokës dhe nga vesa që zbret nga lartësia e qielit. Ti do të jetosh me shpatën tënde, e do të jesh shërbëtori i vëllajt tënd, por do të ndodhë që kur të luftosh, do të thyesh zjedhën e ti nga qafa jote. Kështu Ezau filloi të urrej Jakobin për shkak të bekimin që i kishte dhënë njati, dhe tha me zemër të vetë, ditët e zis për baban po afrohen, atëherë do të vraz vëllan tim Jakobin. Leximi nga fjalët e urta, kapitulli 19, vargjet 16-25. Kush respekton urdhërimin, ruan shpirtin e vetë, por ai që nuk kujdeset për rrugët e ti, ka për të vdekur. Kush ka mëshirë për të varfrin, i jep hua Zotit, i cili do t'ja kthej ato që i ka dhënë. Ndëshkoj e birin tënd sa ka shpresë, por mos lejo shpirtin tënd të kërkoj vdekjen e ti. Njeriu shumë gjak nxet duhet të marrë ndëshkim për këtë, se po shpëtoj, ai do të bëhet edhe më keqë. Dëgjo këshillën dhe prano mësimin që të bëhesh i urt për mbetjen e ditëve të tua. Ka shumë plane në zemrën e njeriut, por vetëm plani i Zotit do të mbetet i pandryshuar. Ajo që dëshiron njeriu është mirësia dhe një i varfër vlen më tepër se një gënjeshtar. Frika e Zotit çon në jetë, kush e ka qëndron i ngopur dhe nuk do të preket nga asnjë e keqe. Për ta cilë zhyt dorën e ti në një pjatë,
por nuk arrin as ta çojnë në gojë. Goditë tallësin dhe thjeshtamanin do të bëhen mendjehollë, qorto atë që ka mend dhe ai do të fitojë një huri.